kuat kualifikimi? Këta janë të momentet kërë si drejtus nuk do, nuk ka një dëshirë të marë të flasim, me gjitha të edhe deturimin që kemi ndaj shtypit edhe ndaj gjithë opinionin sportiv, në deturin që dalim këtu edhe me zorë. Në ratë parë, urime Vllaznisë, jam mbas edhe këtyre 120 minuta, menoj që e meritoj të ditën finale, edhe ne u përpojshëm bëm ato që mund të bënim në këto momente, por nuk janë dorë mban. Prisha edhe më shumë tifozën në Shkodër, një ditë bukur si kjo e sotmja, por shpresoj që ndeshjet e tjera të kemi edhe më entuziast edhe më të bukura. Për sërgimit nga Kupa, po atjetër vëmendja dhe përqëndërimi është një kampionat, ka për vendin e tretë? Gjithmonë. Kupa është në base një trofej që nuk në ka... ka qenë pak i mallkuar, në thonjë zë, për Partizani të vitet e fundit. Nuk është prioriteti i Partizanit kur fillon një sezon, me gjitha të është një trofej dhe ne gjithmonë përpiqemi të japim rëndësinë e duhur. Arritëm dhe në gjusë finale, shpresoj që në Kupë vitin tjetër të bëjmë më mirë. Faleminderit.